Pet Show këtë shtunë ju sjell racën pastor gjerman. Si është një ditë e tyre me njësinë speciale K9 në vendin tonë. Përveç policisë, kjo racë gjendet në familjet e shumë qytetarëve. Këto dhe shumë çka tjetër mund t'i sheni gjatë minutave në vazhdim. Kanë dukje mjaft të veçantë. Një pastor gjerman ka qenë ylli i filmit K9 të vitit 1989. Në këtë film, James Belushi dhe qajni i tij njiheshin si policët më të fortë të qytetit të tyre. Por kjo ngjarje nuk është vetëm në film. Pastorët gjerman prinë si qenë të policisë në shumë vende të botës. Pastori gjerman mund të themi është prototip i llojit vet, i cili gjatë selekcionimit ka arritë që t'i plotësojë të gjithat nevojat për njerëzit, të thotë është qenë i qëndrueshëm, qenë besnik, i ashpër dhe mjaft inteligjent. Tashë sa vjetë, pastorët gjerman po ju shërbejnë edhe qytetarëve të Kosovës. Qenjem e ko emrin dënë, është i destinuar për patrullë, kështu që patrulla ka shumë detyrat të qata, dhe kjo është në gjenë ti kryjt ato detyrat. Ky qen është pastor gjerman. Ky do thot është për eksploziv, mjete glase do më. I lyp armët, eksplozivin. Zakonisht me këta krymë punë do më thonën kursarë dhe kontrola të objekteve që të shuot për nëjë kërcënimi bombe dhe qka. Qelim që të ky Mike, gjithashtu është pastor gjerman. I trajnum për lëndë narkotike, droge, gjithë halojt e droge. Se cilin nga ta ka detyrën e tij. Për të cilën janë trajnuar nga njësia e forcave speciale të Kosovës. Ai fut. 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 Ai. Zekri Bajrami dhe Majki punojnë bashkë që 3 vite. Është një ndihmës e madhe për policinë në zbulimin e lëndëve narkotike, pasi që është i destinuar për lëndëve narkotike. Kemi marrë pjesë në bastisit shumë të, në rastet shumë të. Kemi zbuluar dhojët ndryshme drogave dhe është një ndihmës shumë e madhe për policinë. Zbulimi e drogave, në lëndëve narkotike, lëvit të ndryshme drogave. Në këtë hinë droga të duke i filluar nga marihuana, kokaina, heroina, hashishi, të cilat janë shumë të në vendet tonë. Us, i, us, ja, us, zets! Me pun, ata kanë arrit të kuptojnë shumë mirë njëri tjetrin. Përket qenë me agresitet, po me punë që e bëjmë, me trajnimin, janë në gjendje që në dëgjojnë eve, të bindën urnave tonë, dhe kështu që në këtëri më tajnë nuk kemi pasë kërfar probleme. Hey!
Ajki për dallim prej Majkit është i trajnuar për diçka tjetër. Set. Plac. Set. Plac. Stay. Come. Stay. Le. Me këtë qan, kum shku në shumë raste, duke përfshi kërcnime me bomba, arrestime në përshtëpia, asistimin e pikave kufitare, dhe më thonë, anë mban Kosovës. Ajo a bën shumë të lehtë gjetjen e mjeteve plasëse e armëve. Kë është në gjendje, do më thonë, një shtëpi me kontrolu për 10 minuta. Do të thotë një shtëpi begjit modhe, dikun 2 kaqe, 3 kaqe, është në gjendje 10 minuta, ko e kontrolon krejt. E për me kontrolu një shtëpi, po lecë me dore me asit, do të thotë i vynë shumë ko. Edhe është i suksesshëm, edhe punën e kryen shumë më shpejt edhe shumë më lehtë. Out! Stay! Hey! Stay! Për demonstrim të punës këtij çani, domethënë, tash ky kolega e mshef një armë revolën. Edhe e shiqomi, dhe më thonë, ta se qësh është në gjendje me gjetë. Edhe masi ta gjonë, qësh jep indikacionet. Në të tëtë indikacionet, masi ta gjonë armën, ose ullët, ose shtrinjët aty, deri sa që jone me hjek armën, kjo nuk lëviz nga vendi. Më më kalëzu që qëto është arma edhe nuk lërgohet. Tash muni me pa në vijem, dhe të tëtë punën e këti qende. Do me thonë, qeni tash mu më ka dhonë indikacion që qëto ka dishka një loj arme. Tash pashkune me këqyra aty, kësë lërgohet prej atë vend. Tash, për shembol, unë pju të regoj që qëto është arma. Pe kapi me dur, që kjo është arma, do me thonë që e ka gjithë qeni. Ndërsa rastet e njerëzve të humbur zgjedhen më lehtë mendimin e donit. Qenin e patrullës e aftësojnë për kërkimin e personave të cilët kryjnë vepra penale, për gjetjen e personave të humbur, përfshin fëmi, personat vjetër, personat handikepum. Si rast fundit mund të përmendi gjetjen e një fëmije të shtetësisë sërbe në komunën e Kamenicës, cili ka qenë i smund. Dhe me anë të qenëve kemi bërë gjetjen e ti dhe ja kemi dërzu prendve. Për pjestarët tonë të policisë, pastorët Gjerman janë më shumë se qenë. Gjatë punës me të, mu ka bërë si shok, sepse për diqëmëria e ti dhe të të ka bërë të vetën, kështu që une e pëlqej shumë këtë qenë. Por çfarë ndodh me këta qen pas shërbimit të tyre, pra pensionimit?
gjatë pensionimit këtyre, do të thotë para pensionimit është edhe një lloj testi i cilin të cilin qeni duhet ta kalojë. Po nëse e kalon, do të punoj, do të jepet shansë edhe një vjet. Nëse nuk i kalon, atëherë polici me dëshirën e tij e merr në pronësitë të tij ose atëherë lihet në stacion dhe vendoset nga instancat më të larta. Pastori Gjerman ka një kafshim teje të fort, zën vendin e dytë në listën e kafshimeve më të rënda, pas racës Rottweiler. Nuk është kjo që e bën shumë të popularizuar në polici, është disiplina dhe bindja e tyre. Por si janë krijuar këta qen kaq të fortë e besnik? Është kapiteni i ushtrisë gjermane Maxon Stifneks për herë të parë që regjistroi në Gjermani pastorin gjerman në vitin 1899. Motoja e këtij kapiteni ishte leverdia dhe inteligjenca. Pastorët gjerman i kanë shërbyer ushtrisë gjermane në luftën e parë dhe të dytë botërore. Amerikanët ishin të impresionuar nga trimëria që kishin ata, prandaj vendosën t'i marrin disa në shtetin e tyre. Filmat hollywoodian i bën ata edhe më të famshëm. The dog is supposed to cry. So, let's do one more. Are you finished? Rolet e tyre në ta ishin të shumta dhe i bën shumë të dashur për njerëzit. Si në gjithë botën, edhe tek ne kjo është një ndërracat më të shpeshta. E kom të 3 vjetë, ndësa gjithse i ko 5 vjetë, ditë lindjën e kom e 23 të tur 2007-ës. Dikë si ka jetu 2 vjetë në Kanadë dhe masane e kena morë në këtë. U pështot shumë në ambient Kosovës, edhe është shumë ajdirë. Këtë ushqimet ma të preferu me tina janë tradicionale tona, si pite, fliat, i ko shumë qef, edhe normal ushqimin e vetë që e preferu ina ma shumë. Dixon, come off. Hi there, up here. Good. Down, hey, stay down. Lay down. Good. Come up, up here. Good. I love my dogs. Dixi den dy gju. Dixi ne kena trajnu vet në Kanadë sa ka qenë, komandat i merë në gjuhën angleze, mirë po i ka përvecua edhe në gjuhën shqipe. Mund të duket më i ashpër, por si shumica e qenëve të mëdhenj, në brendi janë të ndjeshëm. Momentin që gjithë shpia kemi qenë komplet këtë mrena dhe kemi vendosë me shku për një vikend dikon, Dixi është ndi shumë i vetëm, edhe veprimi që i ka bo për me tregu mërzin e ti, ka kërcy prej rrethojës shtëpisë që dikon i ka rreth 3 metra. Mirë po, nuk është largu prej shtëpisë, po është ndalë nga kapritë të hymja kryesore shtëpisë, ku jemi telefonu prej kojshive që Dixi tash është jashtë, edhe jemi kësy me Dixi ka qeni vetëmum, të nga pritë dera, edhe ka fillu si një loj qamja apo këthizma që qeni në shën kur ndijet i vetëmum apo i mërzitën. Ata njën si ratë që lidhen shumë me familjen ku jetojnë. Dixi është shumë besnik, është rejtari i shtëpisë tonë, gjithashtu edhe me neve, sillet shumë mirë. Kur dikush për shembull na atakon neve, ky me ne ka me reagu, edhe nëse ka mes familje na gatrum diçka, gjithmonë ka me kësy edhe ka me i mes më në nda. No, Dixi! Jump over. Good, Dixi, good.
ndërsa Jackie dhe Rio janë vëllezër. Rio ne kam që 15 muaj, shumë qeni mirë, ka qenë më lujtë me fëmi, kum pas edhe për para pastor Gjerman, shkaki që e ku morë këtë qenë se edhe i tjetëru kanë shumë i mirë. Edhe pse nuk kanë marrë trajnim profesional, ata janë mjaftë ndëgjueshëm. Kë Rio në shumë letë me mësue, është i mirë për familje, nuk i ngucë fëminë, ma i dikush i ujë në bërë, veç e këshyru në fillim një erë dhe ma nuk e ngucë. Ata nuk janë as pak agresiv. Me fëmijë shumë i urtë, nuk është se janë agresiv, është i dëgjushëm. Argëtimi i tyre më i madh është noti. Rijën e marrë dhe na për batlova, në badovës, kështë kujna me fisi më zonë pershi, ka qef shumë ula dhe Rijo dhe Gjeki. I marrëm në një e hypëm, këtësejn javë gjujnë atopin, këtësejn ujë. Edhe pse njën si qenë mjaft trup mdhejnë dhe me qime të gjatë, ata shpesh mbohen edhe brenda në shtëpi. Bruno është që 3 vjetë me mu, bashkë, është banis, jeton me neve. Kime të elë shumë pak, po nuk është qatë shumë problem. Bruno, dheri sa krejat gjdo dit, nuk është qatë shumë problem me kime. Hajde, barën, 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 barën. Ralsa është shumë është aktiv edhe ka nevoj mi, aqu, mi hargju energjin që ashtu që po duhet shumë shpesh medalja jashtë edhe 2 herë, 3 herë. Kërkesa e madhe ka bërë që pastori Gjerman të kultivohet edhe në vendin tonë. Është Donat Jashari që tash e shumë vite merret me qenë të kësaj race. Po, unë jam pasionu si madhi qenëve, sidomos si racës pastër Gjermane dhe ko ma tepër se 8 vite që mirëna me këtë racë. Për mu ndurë këtë pej racave qenëve që është racë e përkryme. Kur thome përkryme, është e dizajnume si qenë, edhe gjatë kohës ka arrit një transformim që thjesht për çdo lloj punës, çdo lloj detyrës dhe çdo dëshirë tjetër të njerit cilën mundet me ofru qeni, mundet pastori Gjerman, që qatë tjerë nuk mundet me ofru këtë. Cilat janë llojet e pastorve Gjerman që ekzistojnë? Kemi të salluje të pastorve Gjerman dhe zakonisht njerëz pyesin se a është origjinal, a është edhe me të vërtetë duhet me pas shumë kujdes që me pas në tiparët cilat i cika duhet me kuni qeni cili është me të vërtetë e ka linjën e gjakut edhe gjithë pedigrin e ka prej qenve origjinal që vinë me një rasë origjinale dhe gjithashtu që janë qenë me tituj, do të thotë karakteristikë tyre është që këta duhet me qenë patjetër nga rrjedha e tyre duhet me qenë me prind cilët janë kanë tituj. Kur thojmë tituj, do thot që qend i kanë kryt gjitha trajnime, qend i kanë kryt gjitha testet e mundshme dhe me ato, ata e kanë marrë tituj. Si mund të dalloni që keni marrë një rast të pastër pastor Gjerman? Tena, zakonisht njerëz pyesin se a është ky origjinal dhe shumë është mungesë e madhe e qenëve të pastër pastor Gjerman. Kërkesa është shumë e madhe për pastor Gjerman, por njerëz duhet të drejtohen te njerëz profesional që e mirën me këtë lloj qenit, që e njohin detaje këtë lloj qenit dhe në atë mënyrë mundën me marrë deri te një qen pastor Gjerman i pastër ku mundet mja ofru gjitha karakteristikat që unë veç i cika. A i madje me këtë racë ka marrë pjesë në gara të shumta, ku shpesh kanë korë suksese. Po, këto e në disa nga kupa cilat na gjatë kohës dhe risa e na morë me kultivim, gjithashtu këna morë pjesë në për gara në dërkomtore, cilat e në morë të jashtë Kosovës, në për Macedonia, Kroacia, Bosnia.
venet ndryshme të Ballkanit. Këto kupa, si cila kup ka individualisht, dhe të thëtë gjithë qenë individualisht ka hynë gara. Ndërsa njëna pi kupave këtë, kjo e modhja, kjo për herë të parë ka marrë pjesën 2008-ën si kultivus me 5 qenë, edhe na kemi marrë një mirënjohje shumë të madhe që në Kosovë halo kërkush nuk ka dalën me si kultivus. Kur thëmë si kultivus nuk shkojnë qatë individualisht, po komplet grupi qenëve cilin e kultivan, e qatë ngara, e prezenton dhe ata e vlerësojnë se sa ke arritë, në qëfar vijet gjakut ke orë, në qëfar performanca kanë qatë në përgjithsin. Tërsa, se cila ku këtu prej 2007-ës, 2006-ës, 2008-ës, 2012-ës, kemi do të thëtë këtu e veç disa nga mirënjuhet edhe nga kupa cilat i kena morë. Shumicën e tyre mas shumë ti morën pjesën Maqedoni, kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe kemi ftesa gjithë mund, sa herë ata kanë gara, atëherë na aftojnë dhe shkujmë. Tash kemi me 30 shtatorë, e kemi kampionatin, është kampionati Maqedon, ku jemi të u përgatitur që 2 mujtë ditë, besoj që do të kurëm në i sukses të mirë lidhën me qenë, ku do të morën pjesë me 4 qenë, do të shkujmë individualisht. Mendoj që edhe ata tjerë cilë kanë dëshirë me ardhë, letë vinë, letë shohin se qysh mohat një gare pastorve gjerman, ku morën pjesë prej 300 dhe 400 pastor gjerman, dhe kure morën një numër qashtë madhë qenëve që morën pjesë dhe i shohin disa titoj këtu, atëre dhe të thëtë netëve të të më bo një punë shumë e madhe, një përkushtim shumë i mandaj të ve, për me mujtë me arrit me morë venin e parë, në 2-3, se vetëm deri venin e parë, 2-3, jepet një kupë, kështu që është një sukses i madhë dhe unë me të vërtit jem krenor për këtë që këmë. Ngjyrat më të shpeshta të kjo racë janë kafe e përzier me të zezë, por ekziston edhe ngjyra vetëm e zezë, e kohën së fundit edhe e bardha. Çdo pastor gjerman është unik, por në përgjithësi si racë nuk përballen me shumë sëmundje. Është racë e cila nuk ballafaqohet edhe me shumë sëmundje, por si më të shpeshta janë problemet me ije, problemet me njëje, sidomos në moshën e rejtë, prej moshës 3-8 muajshë. Dhe pastorit Gjermanien zakonisht kom të pasme, i ngrej zhag me kalimin e kohës, edhe diksit i kod ca ushtrime fizike që ja praktikujnë atë gjithë, kur zakonisht jarrin në pem vetëm me dy kom të mëramta, ishtina me kësy, edhe këto janë ushtrimet e veta që i bën për me pas ma të furta kom. E nëse flasim për qimet, nëse e mbani këtë qenë brenda, duhet të keni kujdes. Dihet është qenë qime gjatë, problemet me qime, do të thotë, din të lëshën qime, ato në të theksuar e mpraverë dhe vjerë. Një gjithë tjetër që duhet i kushtoni rëndësi, është aktiviteti i tyre fizik. Mos harrojmë të themi se mjaft qenë energjik, duhet të kemi parasysh që ky qen ka nevojë për aktivitete fizike, domethënë duhet i mundsohet vrapimi në natyrë apo në ambiente të caktuara. Por nuk do të thotë që nuk mundet të jetojë në banesë. Di se është shumë energjik, gjatë gjithë kohës në shpër është një vizja. Zakonisht edhe kur e qesëm ndaj 2 orë, 3 bën snolet heq. Rion e qes 2 herë nditjet me fisnikën edhe me xhekin. Edhe shoki jam fisje ka gjekin, i qesëm bash 2 herë në ditjet, ka gjysore 40 minuta, kanë qef më nga shumë. Ka energji shumë të mjaftueshme, deri në 2 orë në dite, e shetitit. Ata janë të parët në kënant për kafshem, prandaj trajnimi i hershëm është i nevojshëm. Por me pak për kushtem, kujdesi të vazhdueshme dhe dashuri, ata mund të kthehen në kafsh të përkryera shtëpiake. Mund të themi se është një rasë e cilë është kriju për t'ju bindë urdhave të pronarit. Por, do të thot me një përkushtim të vogël, gjithmonë prej pastorë gjerman do të presim sene të bukura. Është qenë i mirë për familjarë, por duhet të keni kujdes, pasi shpesherë mund të tregohen territorial. Një me një karakter të ashpër, por nuk do të thotë që është agresiv. Agresiv do tjetë gjithmonë në atë rast kur ai mbron territorin e vetë. Është mjaft inteligjent, lehtë edukohet, do të thotë lehtë trajnohet,
dhe është shumë i ofert me familjes, po sërësërisht me fëmijë. Në përgjithësi, karakteristikat e pastorëve gjerman janë këto. Adaptohen lehtë, janë të shëndetshëm, lëshojnë mjaftime, trajnohen lehtë dhe kështu mund të jetë një qen i përkryer për një familje. Për këtë javë kemi përgjedhur të flasim për inflamacionin e organeve të frymarrjes, konkretisht bronhitin. Me ramin e temperaturave dhe krimit të lagështisë dhe prezencën më të madhe të virusit në këtë stin, janë të shpeshta edhe bronhitet. Bronhitet manifestohen apo kanë këto simptome. Në fillim kemi një kolitje të lehtë, kemi një ngritje të temperaturës dhe më vonë, do të thotë në forma akute, më vonë kemi edhe një kolit më të shpeshtuar i cili manifestohet me dhimbje gjatë kolitjes. Ndërsa nëse kalon në kronicitet apo në formën kronike, atëherë kemi një po ashtu kolë, por kemi me sekrecion muk, do më thonë, sekret në hund, në disa raste edhe me qelbë. Thash në fillim, kafsha kolitet është apatike, do të thotë e merë ushqimin pak, ka temperaturë të ngritur. Nëse intervenohet me kohë, do më thonë, nëse është mjekimi adekuat me kohë, kafsha shumë shpejt edhe shërohet. Do të thotë, nuk guxojmë që këtë formë të kollës ta prolongojmë apo ta lëmë gjatë se pasohet dinë të jenë edhe më të rënda, do thotë kemi të bëjmë edhe me një pneumoni e cila atëherë vetëm sjell edhe më shumë komplikime. Kjo ishte gjithçka për këtë javë. Javën e ardhshme në Pet Show është Roaca Dalmatens.